Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, para se me fillu me ligjëratën, desha t'i them disa fjalë lidhe me këtë ndodhit e fundit që i kanë shqetsuar muslimanat, shqiptarët, për dhe gjithë banorët të këtij vendit në përgjithësi. Për të treguar qëndrim dhe për të mbrojtur të ri tonë që të binë pra i veprimeve të cilat nuk janë, sigurisht se nuk janë të dobishme për rrjedhat dhe rrethonat në cilat na gjindemi sot. Çështja e luftës dhe luftimit është për çështjeve më të rënda dhe me përgjegjësi më të madhe dhe me pasoja më të rrezikshme për ta vendosur. Kjo punë nuk i lihet njerëzve anonim apo jo autokton apo jo të pastër që ta vendosin ata kur bëhet luftë dhe kur nuk bëhet luftë. Dhe duke analizu situatën e fundit që ndodhi në Kumanov dhe aktorët që përfliten se janë pjesë bartëse e kësaj agenda, se kësaj levizja dhe këti vendimi, dhe në shesh se kjo nuk ka të ban as pak me atë që është interes i shqiptarve, muslimanve dhe gjithë banorëve tjerë në këtë vend. Dhe si rezultat i kësaj dhe duke pas parasysh rrethanat politike në këtë shtet, bëhet e qartë se kjo është një e kurdisme e qarqeve të ndryshme, qofshin ato botnore, apo rajonale, apo lokale, për jo prej njerëzve që ja dënë të mirën këti populli dhe këti vendi. Prej njerëzve që mundohen me këto veprimet të sigurojnë dominancë geostrategike në rajon, apo për të vazhdu pushtetin në vendin ku ndodhin këto ndodhi. Për këtë shkak rinia jonë nuk duhet mu mashtru me vokabularin, fjalorin patriotik që e përdor dikush prej shqiptarve që e ka nisë këtë loj. E as informatat e portaleve të ndryshme të cilat kenë se prej murimeve të sigur të japin informata se kështu ka ndodh, ose ashtu ka ndodh, ose nuk kemi tërhek, ose jemi tërhek, dhe kemi Allah me vazhdua, dhe kemi njerëz që në bashkan gjitën, dhe filani është këtu, e filani është aty, muhabete dhe spekulime të pa fond. Kretë kjo për me kriju huti dhe pa qartësi dhe me mashtru, diken prej rinis që të vazhdon, ose të bëhet, në më thonë, mish për top, në këto situatat të tolovis dhe fitness që jemi duke i kalu dhe më thonë në të ditë. Për këtë shak, sikur se ua kemi thonë djemve të ri që pas luftës e 2001-shit në këtë vend, e deri më sot nuk bëhon për çdo vjet darsëm. Por, këtë janë punë të mëdhoja, duhet të vendosin njerëzit e mëdhej, njerëzit e ditur, njerëzit e dëshmuar, njerëzit e pastër, dhe pastaj do më dhonë duhet më analizua fundin e këtyre veprimeve. Nëse fundi tyre del dam, nuk e nisë. Nëse fundi tyre del dobi, atëre, e nisë. Dhe për këtë shkak, si pas analizave të shumë njerëzve do më dhonë të pjekur intelektualisht, që i njohin rrethonat mirë, që kanë qenë pjesë e lëvizjes për siguru një jetë më të mirë të popullit shqiptar, të gjithë ata distancohen për këtij veprimit dhe e llogarisin domethënë si një vepër jo e matur, jo e duhur, jo e saktë. Normalisht se pushteti pastaj i përdor të raste për me shfryjë mllëfin që ka do të ndaj sidomos simboleve të luftës 2001-shit dhe përdor forcën pa e matë
Dhe për këtë shkak do thot, ata pastaj marrin me vete viktime edhe civil të pafajshëm edhe njerëzit që s'kan pas lidhje me këtë punë, po thjesht, do më dhonë si kurse thuhet në atë fjallën e urt popullit, për s'kej thatit, shkon edhe i njomi, për ati që, për edhe ati që ka pas agent caktume, shkon edhe ai që ndoshta s'ka qenë pjesë atij skenari hiç mirë po e ka rrok domethënë paragrafi pasi që kemi të bëjmë me shtete të cilat nuk janë të drejta dhe këto raste nuk i shërojnë që thuhet me ndërhyrje kirurgjikale me gërshon ose me brisk të mpret shkon e hek varën ose smundjen edhe tjetër pjesë nuk e dëmton. Mi po shtetet e ish komuniste Shumica shtetet Balkanit që të na gjindin misot, janë shtetet që për një plesht e djegin një organi. Dhe kur ka dhe një veprim gabum ose antiligjor, ata djegin me ata dhe të tjerët, thjesht për të manifestu forcën e tyre dhe urrejtjen patologjike që ka ndaj një populli tjetër. Për këtë shkak, rinia jonë të më tonë e menqur, gjakftofte, dhe mështë ndjell kop në kuptimin që nuk bëhet kur gjo më e madhe se kjo që ka ndodhë. Mundet me pas akoma incidente në vendet ndryshme, mirë po nuk ndodhë luft. Mirë po nuk ndodhë luft. Se dhe kjo panika që krijohet në popull, është njëra prej mjeteve me të cilat mundohen njerëzit krijojnë pastaj imponim të politikave të caktuar që ata mendojnë se janë në interes të tyre. Në përmes panikës. Dhe njerëzit normalisht të desht me ikë rezikot më të madh, domit më të madh, e durojnë domin më të vogël. Dhe heshtin zullumin më të vogël. Pra është luftë speciale e cila është duke ndodhë këto ditë dhe musliman duhet me qenë të menqur, vigilent, larkëpamës. Mos të binë pre e këtyre dezinformatave, e këtyre lojrave, e këtyre agendave të cilat nuk janë, nuk burojnë prej dhe dhëtë zemrës dhe mendjes së popullit ton të njerëzve të mirë dhe të pasur të këti vatani dhe këti vendit ton. Këtë fjallë dështë të them se ka mundësi dikush të mashtrohet dhe të mendonë se s'ka mujtë me qenë pjesëmarrës 2001 e tash i ka ardhërasit dhe dëshmon vetë vetën, a realisht futet në ujrat e trubolta ku nuk dihet çka ka pasaj mrena ti ujit dhe çka del pastaj do më thonë prej këtë kësaj të lovi. Allahu e ruajt këtë popull, këta musliman nga çdo e keqe, nga çdo kush që i mendon keq, i bën kurthe, i bën hile. Sikur se e tham edhe në mëngjes, Allahu e mbrojt këtë popull nga veprat e zullumqarve, nga veprat e tradhtarve dhe nga veprat e mendjelehteve. Sepse shqiptarët muslimanën këtë vend balafaqon me këta tre kategori, fatkesisht. Nëse ki një armik, e ki pak sa malet. Mirë po këta janë tre shtresat të armikëve. Duke filluar që nga armik që i kini mbrena neve me njëletet, janë të mirë, sinqertë, ama me njëletë, se kupton punën, se kupton fundin, edhe futët, janis, apo e kalli me kalli, me funis, sa është më rëndësi. Andaj, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe në Kur'an gjithashtu ka dua, Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufahu minna, o Zot mos na dëno për atë që bëjnë me ngjeletit ton. Shtresat tjetër janë gjithashtu janë ton, po janë armiqtë të ton, janë tradhtarët, ata që për interesa personale, materiale, do të pushtetit e kështu me radhë, vihen në shërbim të tjerëve, në dam të popullit vet. Edhe zullumqarët, armiqtë e jashtëm të cilët normalisht për ta ushtru pushtetin e vet ata u bëjnë zullum të tjerëve. Kështu që Allahu na ruaj domethënë nga zullumi i zullumqarëve, nga zullumi i tradhtarëve dhe nga zullumi i mendjelehteve. Sepse këta tre kategori do të i sjellin dam dhe dëmtojnë popullin edhe dëmtojnë ecurinë tonë. Pa marrë parasysh a është ecë shpejt a ka dalë kryesore, kjo që ndodh të çon përmbrapa. Jo është nalë, po që në dhe, mbra, po kështu që i menqëri është ai cili është vigilant, i vëmençëm dhe kësa që ndodhë dhe nuk bët kurban i këtyre lojrave as viktim e këtyre, do thot, mashtrimeve dhe këtyre veprimeve të pamatuna, jo të sakte, jo të menqëra që ndodhin këtë vend. Allahu na rujt, e na dhasht, inshallah, udhëzim, e na dhasht, do më thonë, lakë pamësi. Normalisht se, kjo është një shkollë dhe një mësim,
që ti si musliman ti jesh i vëmendshëm, edhe ti jesh syqel, edhe ti shofsh mirë gjërat, që çdo herë mos të japish përkrahje për interes të vogël lokal, personal. Për tjetë interesi i përgjithshëm i popullit ton, prioritet. Nëse interesi jep realizohet duke dëmtu interesin e përgjithshëm, duhesh të shkelish interesin tan, duke dhënë përparësi interesit të përgjithshëm. Dhe ai që vepron kështu është njëri i madh, është i pastër, është besimtar i vërtet. Dhe në anën tjetër përfituesi më i madh, sepse kur të bëhet mirë për gjithë, do të bëhet mirë edhe për mua. Mirë, për nëse shkojmë logjikën që unë e shikoj interesin tim personal, le të bëhet çka të bëhet me tjerët, le të vujnë sa të vujnë tjerët, ta dish, shumë shpejt ka më ardhur koha edhe ti me vujt. Edhe ti ka me të prish. Edhe ti s'ke me qenë rahat. Edhe kjo po vërehet, vazhdimisht dimon ditë ditës po shihet qartë. Andaj, të gjithë jemi të vëmendshëm, syqel, larkëpamës që kur është mbyty interesi i popullit, do ta prishim interesin ton. Nëse ka nevojë, nëse s'ka nevojë, s'është më rëndësi. Nëse është interesi i popullit, do të mbyty, atëherë na jemi të gatshëm me prishje interesin ton. Nëse s'është pyetja a jonja i popullit, atëherë normalisht se cili kishte interesin e vet, dhe kjo nuk ka kunifar përgjësi. Ama ditët e provimit vinë shpejt, ditët e përkrahjes së mirës vinë shpejt, ditët e ndëshkimit keqes vinë shpejt. Andaj ki momenti kur ti mundesh me thonë fjalën tone, po të mirës edhe jo keqes. Po dobishmes dhe jo të dëmshmes. Po besnikes asaj që çka të ka thonë e ka bon, e ka realizu, dhe të thëshë jo traftis asaj që të ka thonë 10 herë, 15 herë, po, asë njerë se ka realizu. Ta shti nuk ka nevoj me të qeri syri dhe më dhonë me pasi për shef, ka përmtu 10 herë, ka traftu. Tja, la do të me vazhdu me e përkra dhe më dhonë zulumin e zulum qarit ose hilën e hile gjur. Muslimani është i menqër dhe do të i kupton mirë të gjëra dhe i vjen momenti kuraj, si kur se tham, i thot po të mirës, do bishmes edhe të vërtetës, dhe i thot jo të keqës, dëmshmes edhe të kotës. Allahu në e qelë syt, në bëft larkëpamës, edhe në bëft për atyre që janë gatshëm të prishin rahatlëkun personal, nëse është pyetje rahatlëku kolektiv, sepse shtu neve në mëson Kur'ani dhe në mëson Sunneti që temi njerës të gatshëm për të flijue për të mirën e përgjithshme. Ashtu si që ka bo Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e sahabet masti, e imamet ulemat masti, deri në ditë dhe sotit. Të gjithë ata që janë matë daluar i shëqëri tona, janë mundue me prish rahatlëkin e vetë për me siguru rahatlëkin e përgjithshëm të gjithë poput. Dhe kjo është menquria që kërkohet dhe kjo është në mos sakrifica që duhet të japin të gjithë ata që e kanë këtë përgjegjësi dhe janë në këtë detyrë dhe në këtë rol në shoqëritë tonë.